E jënë velia me dinamën në kanë prejnë besë. E të di gjithë popullë shqiptarë se ato janë dëmashtruës, në dëmafios më dhej, nimi i pulisë me tre vëvetë, ato rëpi i botës. E për që, me në prishë tre, për ne eshin bëllë, po për tre shpeja, tre vëvetë, mi vëmë para, kjo kulmi. Ne se kam ditë, se përleshme me policinë, se kam ditë në gjithë moshë, 78 vjeqe, se merëm me policinë, se më kam harmenja. Ato vese s'na kanë kap me menashtri për tokët. Zvarë më kanë qekë, e një gjupin më kanë grisë. Të gjithë të banorë kanë parë që në pra intervestim të më marë një banorë i cili mbronë pronën e vetë, drejtën e vetë, drejtën e jetesës, edhe cilën edhe të merë me dhonë, të dërgonë në komisariat, edhe të thotë që unë të marë ty për 6 orë bronda, për arsye intervistimi, unë jetën time nuk më parë të tamam, Erion Velia ka thonë që këta janë të gjithë të korruptuarit, këta janë ata të fortit e lagjes, të cilët ne ja shikojmë mirë se kush janë këto të fortët e lagjes, ja, këta që janë këtu që bëdarin çdo ditë, edhe sot përballë policisë, për çfarë? Për mbrojtje pronën e vet, për të mbrojtur të drejtën e vet.